Kanë mbetur edhe 9 ditë nga zgjedhjet vendore të 14 maj dhe pajisjet për identifikimin elektronik janë gati për të shpërndar në të gjithë Shqipërinë. Një ditë pas votimit elektronik, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve testoi edhe identifikimin elektronik këtu në depot e rezervave të shtetit në Lundër. Një ditë pas votimit elektronik, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve testoi identifikimin elektronik në magazinat e rezervave të shtetit në Lundër. Sërish, asnjë interes nga palët politike, ndërsa procesin e mbikëqyrën kryetari dhe nënkryetarja e KQZ-s. Për ta provuar, na ndihmon një pjesëtar i stafit të identifikimit elektronik që na tregon hap pas hapi procesin. Operatori skanon kartën në pajisjen e identifikimit, ne kanë shfaqjen të dhënave të zgjedhjes që verifikohen nga komisioni, pra nga kryetari dhe sekretari. Zgjedhësi i kërkohet që të vendosë gishtin e madh të dorës djathtë në lexuesin e shenjave të gishtit. Ne kanë shfaqjen të dhënave të gishtit, zgjedhësi i jepet feta votimit dhe identifikimi që është mbyllur. Raporti administrohet nga komisioni, nuk jepet zgjedhësi. Kryekomisioneri Celibashi siguroi se askush nuk mund të tentojë më të shmang apo manipuloj identifikimin elektronik. Ai shtoi se edhe shpallja e pjesëmarrjes do të jetë sakt dhe jo me sondazhe. Kemi patur raste në zgjedhjet e shkuara, të cilat i kemi verifikuar pas përfundimit të procesit të identifikimit, ku votues të caktuar ndoshta edhe në bashkëpunim me një komisioner ka gjetur mënyrën për të shmangur vendosjen apo marrjen e gjurmës gishtit, por tashmë kemi të thuar një sistem tim që kjo është absolutisht e pamundur. Ndërsa nënkryetarja Lealba Pelniku tha se me identifikimin elektronik, votimi i shumëfisht është shmangur, por nuk është zhdukur. Patjetër ka pas një reduktim. Ne vendoshta nuk kemi një statistikë të saktë se çfarë ka ndodhur përpara implementimit të kësaj teknologjie, por të gjithë e dim që ka ekzistuar si fenomen dhe patjetër mbi bazën e këtyre statistikave që kemi, rastet kanë qenë të izoluara dhe lehtësisht të detektueshme, të cilat edhe i kemi referuar. Të gjithë qytetarët shqiptar më 14 maj do të duhet të kalojnë përmes procesit të identifikimit elektronik, ndërsa ka pasur akuza nga palët politike se po tentohet manipulimi nëpërmjet zbulimit të votuesve.